Kryeministri Rama mbledh në Shkodër të gjithë kryebashkiakët, analize detajuare punës dhe problematikave të pushtetit vendor. Gjykata e posaçme lënë në burg baronin e drogës Gëzim Mçela, drejtuesi grupit kriminal të Patokut, i dënuar dhe nën akuz për trafik të lëndëve narkotike. Zbulohet një tjetër bazë armatimi, këtë herë në një fshat të Durrësit, policia ndjek me dron dy trafikantët të i arreston në flagrancë. Përshëndetje të gjithëve, do t'jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Këtë të shtunë në qytetin e Shkodrës po analizohet në detaje puna e të gjithë pushtetit vendor. Kryeministri Edi Rama ka thirrur në një takim të posaçëm ministrat si dhe drejtuesit lokal për të folur mbi problemet kryesore dhe rrugëzgjidhjet e tyre. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur në Shkodër kabinetin qeveritar e drejtues të pushtetit lokal për të diskutuar situatën në 61 bashkitë e vendit. Në takimin që po zhvillohet në ambientet e stadiumit Loro Boriçi, përveç drejtuesve socialistë të pushtetit vendor, marrin pjesë edhe kryetarët e bashkive që fituan në 14 maj me koalicionin Bashk Fitojmë të udhëhequr nga Sali Berisha. Kryetarët e Hasit, Mirditës, Pukës, Fusharësit, Memalijait e Kavajës janë pjesë e takimit me kryeministrin Edi Rama. I vetmi kryetar i zgjedhur i bashkisë që mungon është Fredi Beleri, i cili ndodhet në burg për shitblerje votash, por Himarën e përfaqëson në këtë takim kryetari i bashkisë në detyrë Jorg Gogora. Mësuesi ministri për pushtetin vendor Mesniku ka analizuar performancën e bashkive prej vitit 2015, kur nisi zbatimi ndarjes së re territoriale. Gjatë takimit, Mesniku furi në dukje se 14 bashki të vogla mbeten problematike pasi buxhetet e tyre në masën 85% janë të varura nga grantet dhe transfertat e qeverisë. Borxhet e bashkive, sipas të dhënave të ministrit për pushtetin vendor, janë 4.8 miliard lek, 60% më pak se në vitin 2015. E Kavaja e Vora mbeten bashkitë që kanë më shumë borxhe. Të ardhurat vendore ndërkaq janë rritur nga 13.1 miliard lek në vitin 2015 në 31 miliard lek në vitin 2023. Ndërkaq, kryeministri Edi Rama së bashku me Benet Becin, i cili është i pari socialist që drejton Shkodrën në 3 dekada, ka inspektuar ambientet përreth stadiumit Loro Boriçi dhe tregun e Zrales, i cili do të prishet për t'i hapur rrugë ndryshimit të kësaj zone. Ndërkohë, takimi në Shkodër për mbledhjen e posaçme e ka ndjekur gazetari ynë atje Bepin Kolvata, me të cilin do të lidhemi tani. Bepin, përshëndetje. Jandi, përshëndetje. Që mund të thuash diçka më shumë lidhur me takimin, me mbledhjen e cila me sa duket është drejt përfundimit, në mos ka përfunduar tani që po flasim bashk, pasi pritet edhe një komunikim i kryeministrit Rama, apo jo? Në fakt, në momentet që ne flasim kryeministri Rama së bashku me ministrat e kabinetit qeveritar dhe kryebashkiakët e dion një katë më sipër në mjediset e stadionit Loro Boriçi i takimin e tij, sepse janë ndarë në tryeza të veçanta ku po vijojnë diskutimet për sa i përket projekteve të Bashkimit Evropian, sa i përket analizës financiare të pushtetit vendor, por edhe reformave të ndërmarra dhe sa i përket menaxhimit burimeve njerëzore. Një takim në fakt i nisur prej orës 10 të mëngjesit të sotëm dhe që parashikohet të zgjasë të paktën edhe për 1 orë 30 minuta, ndonë se kryeministri do të ketë pak më vonë një komunikim me mediat për të folur rreth këtyre diskutimeve të thelluara dhe që ka patur edhe risi, pasi duhet të ndoshta është ndër të pakta takimet të zhvilluara nga socialistët ku pjesët i janë bërë edhe kryebashkiak të djathtë, Plot 6 të tillë, të zgjedhur në zgjedhjet e fundit vendore që i përkasin opozitës, janë bashkuar kësaj mbledhje të thirrur nga kryeministri Rama këtu në kryeqendrën e veriut dhe që natyrshëm kanë diskutuar për sa i përket problematikave që ka pushteti vendor, sfidës me cilën përballen në aspektin financiar, por dhe investimeve të nevojshme për territoret që këtë fundit administrojnë. Kujtojmë që ka qenë një mbledhje në fakt e detajuar për sa i përket edhe pikave të përcaktuara, ka qenë ndarë në 3 shkylla kryesore. Fillimisht është bërë një analizë detajuar në aspektin financiar për sa i përket raportit të pushtetit vendor me Ministrinë e Linjes, më pas për sa i përket menaxhimit të projekteve të Bashkimit Evropian dhe sfidave që ka pushteti vendor për shkrimin, hartimin e tyre dhe më pas aplikimin. Dhe pika e tretë apo shkylla e tretë kryesore ka qenë ajo e menaxhimit të burimeve njerëzore, për cilën natyrshëm një pjesë e bashkive kanë patur sfida dhe specifika të veçanta, të cilat kanë diskutuar dhe kanë kërkuar edhe ndërhyrjen
e ministrive të linjes për t'ju ardhur në ndihmë. Në këto momente që ne po flasim, kryeministri Rama po e vjen bashkëbisedimin me të zgjedhurit vendor dhe ministrat e linjes për sa i përket këtyre politikave që do të ndiqen në vazhdimsi, por edhe detyrave që do të vijnë për secilën bashki, por edhe ministri të linjes, sepse kuptohet janë njësë reformash të cilat e shkërkuar të vijohen mëtej dhe të ketë një përmirësim të situatës. Si në aspektin financiar, ashtu edhe për sa i përket hartimit të projekteve që do duhet të zbatohen për vazhdimsin sa i përket pushtetit vendor. Betet me interes për të parë dhe komunikimi me media dhe sa do kjeti gatshëm zoti Rama që përgjigjet ndoshta dhe interesit të gazetarve dhe pyetje specifike që kanë të bëjnë jo vetëm në marrëdhënie me pushtetin vendor, por dhe në aspektin politik, sepse kuptohet ndoshta si që thash më herë, kjo mbledhje pati edhe risinë e saj të prezencës së 6 kryebashkiakëve të opozitës me cilëve ai i Kukës, i Pusharzit, i Mirditës, apo i Kabajes, bashkitë të cilat janë fituar nga opozita dhe që këta kërë bashkijat, ndryshë ndosha nga beteja që në mësuar të zhvillohet në kuvënd, kanë vendosur sot të ullën për kra të zgjedhurve të majtë dhe për balë kërë ministrit Rama për diskutuar dhe për të folur për problematikat të shumë ka që ato kanë në këtë drejtim. Atëherë të presim komunikimin e kryeministit Rama dhe konkluzionet e këtij takimi, do të lidhemi sërish së bashku ose gjatë këtij edicioni ose në edicionin qendror të lajmeve në orën 19 për të mësuar më shumë pra mbi konkluzionet e kësaj mbledhje të kryeministit Rama me të gjithë kryebashkiakët e Shqipërisë në vend dhe do të ecim me teme të tjera zhvillime. Gjykata e posaçme ka lënë në burg gëzim Çelën, e njohur ndryshe si një prej trafikantëve më të mëdhenj të lëndëve narkotike ose baroni i drogës. Ai duhet të përballet me drejtësinë për organizatën kriminale që vepronte në Kurbin, ndërkohë që më herët është dënuar në mungesë pikërisht për trafik droge me 10 vite. I konsideruar si baroni i drogës, Gzim Çela ka dalë përpara gjykatës së posaçme këtë të shtunë për të njohur me masën e sigurisë pas ekstradimit nga Kosova. Togat e zeza vendosen masën arrest me burg për Çelën, ndërko a i nuk ka pranuar që të flasë gjatë seancës. Mbrojtja nga ana tjetër kërkoj masë më të butë atë të arrestit në shtëpi, me pretendimin se spak nuk ka prova. Ndërko Çela ka nisur të shlyej dhe dënimin e dhënë nga gjykata apelit për krimet e rënda, dënimi datës 7 ditor të vitit 2015, në atë kohë Çela është dënuar për trafik droge, me 10 vite e 8 muaj burg në mungesë. Jo vetëm kaq, por dhe pasuria e tij do të skanohet nga SPAK, pasi ka dyshimet e forta se është krijuar nga trafiku ndërkombëtar i drogës. Para pak ditësh Gzim Çela u ekstradua nga Kosova në Shqipëri në masa të rrepta sigurie. Ishte prokuroria posaçme që kërkoi arrestimin e tij në kuadër të operacionit Flak në Det. Prej më shumë se 20 vitesh, Gzim Çela drejtonte trafikun e kokainës nga Amerika Latine drejt Shqipërisë. Ndërkohë i konsideruaj si një nga personat e paprekshëm nga drejtësia. Jo vetëm bandat në zonën e Patokut, për Gzim Çela rezultoi pas hetimeve të SPAK që kontrollonte edhe vetë komisariatin e policisë së Kurbinit. Pas zbërthimit të celularëve dhe përgjimeve, SPAK zbuloi se Çela kishte mbrojtjen e shefit të komisariatit Dritan Metaj, madje ky i fundit shpeshherë kryente edhe rolin e shoferit për baronin e drogës. Meta ju arrestua në fazën e dytë të këtij operacioni, ndërsa në kërkim u shpallën Erben Dalipaj dhe Roland Guza. Në datën 15 gusht të vitit të kaluar, SPAK dhe policia finalizuan operacionin Flak në Det, ku arrestua Arlind Ismailukaj, Nerim Çela, nipi Gzim Çelës, Besnik Brokeri, Armando Mema dhe dy shtetas nga Ukraina. Ky grup u godit ndërsa po përpiqeshin që të shkëmbenin drogë në mes të detit. Pasi u pikasën nga policia, ukrainasit hodhën drogën në det dhe i vun flakën veljerës. Policia arriti që të gjej vetëm 23 kg kanabis, ndërkohë që lënda e hedhur në det, dyshohet se ishte shumë herë më e madhe. Dy persona u arrestuan nga policia e Durrësit gjatë një operacioni ku u zbulua një tjetër bazë sekrete armatimi. Agjentët sekuestruan automatik dhe municione të shumta që përdoreshin nga grupet kriminale. Një tjetër bazë armësh të rënda është zbuluar nga policia. Pas hetimeve disa mujore nga blutë e Durrësit, ku janë përfshirë edhe përgjimet, është arritur që të goditet një grup kriminal që furnizonte grupe të tjera me armë zjarri. Në pranga kanë rënë dy persona. Të arrestuarit janë Hekuran Troplini dhe Emiliano Pasho, të dy banues në fshatin Shkallnur të Durrësit. Në total, efektivët kanë sekuestruar 4 armë zjarri Kalashnikov, 20 krehra, 100 fishek luftarak, 4 celular, një motomjet, një sasi lëndë e dyshuar kanabis dhe një shumë parash. Nga hetimet dyshohet se dy të rinjt në bashkëpunim me persona të tjerë gjatë muajve të fundit kanë shitur sasi armatimi dhe municioni luftarak. Ndërkohë që hetuesit po punojnë për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.
Dytë arrestuarit akuzohen për trafik armësh dhe shitje narkotikësh. Vetëm pak ditë më parë, në Vlorë u zbulua një nga bazat më të mëdha të armatimit në funksion të grupeve kriminale. Aty u gjendën snajpera, armë të ndryshme me silenciator, radio policie e të tjerë. Dhe në fakt armëmbajtja pa leje është bërë një nga problemet më shqetësuese për policinë. Vetëm në pak orë këtë fundjavë, dy të rinj u kapën në autobus me pasagjer me një Kalashnikov, ndërsa më herët dy të tjerë përfunduan në pranga pasi u gjetën të armatosur me pistoleta. Një operacion i policisë së Tiranës ka bërë të mundur arrestimin e dy personave në terminalin jug lindor të autobusave. Në pranga ka rënë Florian Kolonata nga Korça dhe Gentino Plana nga Pogradeci. Dy të rinj u kapën mesditën e kësaj të shtunë me një armë zjarri tip Kalashnikov. Gjatë kontrollit blu i gjetën të rinjve dhe një stik, ndërkohë sekuestruan dhe tre celular. Policia kishte informacione se ata kishin sjellë armën e zjarrit nga Korça në Tiranë, ku dhe finalizuan arrestimin e tyre. Ata kishin udhëtuar me autobus të linjës, ndërkohë që armën e kishin mbështjellë me një batanie. Pritet që dy të rinj të merren në pyetje për të zbuluar arsyen pse sollën armën në kryeqytet, ndërkohë që Kalashnikovi është dërguar për ekspertizë për të parë nëse është përdorur në krimet e tjera apo jo. Më herët policia e Tiranës arrestoi dy persona të tjerë me armë zjarri në pranga ra Azemvllasti Elezi, ku i fundit po udhëtonte me një shokun e tij dhe në momentin që i ka ndaluar policia ka tentuar që të largohet. Ati bluti gjetën një pistolet. Ndërkohë forcat Shqiponi arrestuan dhe një tjetër 39 vjeçar i identifikuar si Edevaldo Haxhiu. Policia gjetë kontrollet në mjet, i gjeti atij një pistolet dhe municione luftarake. Edevaldo Haxhiu rezultoi një emër i njohur për policinë pasi ndihmoi që të fshihej bosi turk i kriptomonedhave Faruk Ozer. Policia e Krujës ka arrestuar dy persona të cilët janë kapur duke transportuar një sasi kanabisi gjatë operacionit ndërmjetësi kanë rënë në pranga Altin Shkurtaj dhe Aldo Gjoni. Ata akuzohen për prodhim dhe shitje të narkotikëve të kryer në bashkëpunim. Gjatë ndryhyrjes së policisë, këta persona janë kapur në flagrancë duke transportuar me makinën e tyre një thesë brenda të cilit kishte 3 kg lëndë narkotike, hashash. Ajo së bashku me automjetin janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Agjencia e mbrojtjes policore, mbikëqyrjes policore, ka marrë në dorëzim dosjen e dhunës brenda familjes mbretërore. Ky institucion do të hetojë se çfarë ndodhi me filmimin amator të bërë nga vetë princi Leka, se në çfarë rrethanash ai përfundoi në rrjetet sociale. Paralelisht do të verifikohet dinamika e ngjarjes, konflikti mes princit dhe bashkëshortes së tij, Elia Zaharia, me të cilën ai po divorcohet, si dhe denoncimet për katse në komisariatin e policisë. Pak ditë më parë, vetë princi Leka Zogu ngriti dyshime si video ishte shpërndarë nga policia, por kjo e fundit e mohoi një fakt të tillë. Shushica nxori edhe njëherë në protest banorët e lumit të Vlorës, ata kërkuan anulimin e projektit për një ujësjellës duke thënë se ai dëmton vaditjen e tokave të tyre. Dhe këtë të shtunë banorët e krahinës së lumit të Vlorës dolën në protest për të disatën herë. Qëllimi është i njëjtë, ata kundështojnë projektin për ndërtimin e ujësjellësit që do të furnizojë me ujë Himarën nga lumi i zonës. Por si pas banorve, kjo të dëdëmtoj jetën e tyre pasi lumi Shushicës është i vetmi burim për buqësinë e zonës. Vite të tëra luftë për mos bërë hidrocentralet. Kemë filluar betejë tjetër më të madhe për të mos hequr lumi fare. Hipokrizia e shpalljes, zonë mbrojtur ra. I them dhe kryeministrit një thirrje të madhe, në qoftë ti e bir nene, bir labrie, mbroje labrin dhe mos e shit. Me pankarta me mesazhe të ndryshme në duar, banorët protestuajnë të qetë tek ura e peshkëpisë. Ata paralajmëruan se do të protestojnë sërish në ditët në vazhdim. Ne do kalojmë dhe në protesta të zëmëruara pastaj. Ne atë nuk e kemi më në dorë. Ky investim prek afro 37 fshatra, ndaj banorët kërkojnë që projekti të anullohet. Ky lum ka vlera historike. Violinistja Suela Piciri solli për publikun pjesën e njohur të Vivaldit, katër stinët, këtë herë ajo zgjodhi të ndaj mbrëmjen e saj me miq artist dhe koleg në ambientet e liceut artistik.
Katër stinët e Vivaldit u shpërfaqën me shije dhe mjeshtëri në një koncert të veçantë që u mbajt mbrëmjen e 8 marsit në Liceun Artistik. Violinistja e njohur shqiptare, Suela Piciri, e cila sot është pjesë e orkestrës së teatrit të madh italian, La Scala, përcolli një frymëzim të ri përmes notave që kanë udhëtuar në shekuj. Nga skenat e mëdha në piknisjen ku mori krahë, Suela Piciri kthehet gjithmonë me emocion dhe mirënjohje e modesti. Këtu në salë ndodhem mi që të afërm kolegë shumë të nderuar dhe sidomos dy pedagogët e mi të cilët pa prezencën e tyre unë nuk do isha këtu ku jam dhe dëshiroja t'i falënderoja nga zemra, sidomos në këtë salën e liceut ku unë përfundimisht vendosa të ardhmen time si violiniste. Dhe kanë qenë vitet vërtet me një vendimarrëse për mua. Duke u shoqëruar nga instrumentistët e Sinfoart Orkestra, solistja Suela Piciri dhuroi magjinë e saj artistike në titullin Katër stin e njëjta grua. Fenomeni i divorcit ishte në qendër të komedisë Një natë me burrin tim që u ngjit në teatrin Petro Marko të Vlorës. Shfaqja premier kishte mesazhe të forta për ruajtjen e familjes. Natën e mirë me burrin tim. Kjo është premiera që është ngjitur këtë fundjavë në skenën e teatrit Petro Marko të Vlorës, duke çelur kështu sezonin teatror 2024. Divorci, kjo plagë e re shoqërore që është thelluar vitet e fundit e që po gërryen familjen, është trajtuar edhe si komedi. Kjo është një dhuratë e bukur për gjitha gratë dhe bajzat e Shqipërisë. Një dhuratë në teatri Petro Marko, për të cilin mendoj se kjo shënon në një pikëthese për ecë për para të teatrit Blojat. Tradhëtia bashkëshortore, tema kryesore e komedisë, trajtohet me finesë dhe humor në përmjet personajëve të skalitur, situatave, fakteve interesante dhe batutave të cilat i japin komedisë një ajër argëtues, por edhe edukues për temën që trajton. Është një punë fantastike, një punë e bukur, me humor, dhe shpresojmë që kjo premier të eci dhe të ketë atë rrugëtimin e saj me spektatorë dhe i bëjësirje të gjithë spektatorit Blonjat që të bëjë, të shikoj, do knaqet. Premiera Natën e Mirë me burin tim është mirë pritur nga publiku. Pesë ekipe ishin në pjesë një gare me kuaj të stilit të lirë që është zhvilluar në bregdetin e Darzezës në Fier. Organizatorët thanë se ky sport po tërheqë gjithnjë më shumë vëmendje ndaj duhet mbështetur nga shteti. Bregdeti Darzezës në Fier është kthyer këtë të shtunë në një pistë garash me kuaj. Aktiviteti është zhvilluar për të pesten herë me pjesëmarrës nga gjithë Shqipëria, të cilët garuan në një gjatësi prej 5 kilometrash. Fitues u shpall Antonio Gjini, i cili u shpreh se ky sport duhet të marrë më shumë vëmendje. Unë kam 20 vite që jam profesionist në pajt, por jam edhe profesionist në qanë me hipizmin dhe me shpejtësin, po që kjo ishe një garë tjetër e veçantë. Dhe besë se të bëjnë edhe shumë tjera gara më të bukur. Organizatorët Bekim Toro dhe Sajmir Kajoshi kërkuan më shumë angazhim nga Ministria Sportit. Nuk po funksionon federata jo. Nuk po mblidhet për të bo kryetarin e federatës. Kryetarin ndoshta është i zgjedhur, por në ekipet nuk lajmërohet kurrë. Kështu që kërkesa jonë është që zgjidhin kryetarin e federatës edhe të marrin pjesë nga ndërkombëtare në Europë. Na kërkojmë një veterinari të paktën të mirë me pas të mirë fill, që të na vulosin që mund dalim jashtë me kuaj. Se vetëm për një asaj punë nuk mund dalim jashtë. Ndërkohë veçanta kësaj gare ishte pjesëmarrja një konkurrenti 12 vjeçar, Roan Kallbaqi, i ekipit Dursak i apasionuar pas sportit të hipizmit. Është hera parë që marr pjesë te kjo garë dhe dola në vendin e tretë. Unë mendova që të isha sa më i qetë, edhe të përqendroj vetëm te vetja dhe te kali. Ka ardhur koha që Shqipëria të ketë një federatë mirëfillt, hipodrome dhe ambiente të përshtatshme janë shprehur garuesit, pasi do të tërhiqte jo vetëm pasionantët e hipizmit, por dhe turistë të shumtë. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe më u takofshim.